Djegja e makinës së Kozak Braçit, policia zbulon ngjarjen dhe arreston dy autorët. Është zbardhur ngjarja e ndodhur në orët e para të mëngjesit të 2 dhjetorit, ku dogj makina e personazhit famshëm të TikTokut Kozak Braçi poshtë shtëpisë së këtij të fundit në lagjen Alias. Policia ka arrestuar Dorianin, 40 vjeç, dhe Merkelinon, 18 vjeç, të dy banues në Vlorë, ndërsa në kërkim është dhe porositësi i ngjarjes që është shpallur në kërkim, Kleviol Ahmati, po ashtu personazhi i njohur në rrjetin social TikTok, i cili dyshohet se i ka paguar dy autorët me shumën prej 15.000 euro për të djegur makinën luksoze Benz me vlerë 50.000 euro. Kjo nuk është era e parë që Kozak Braçi përfshihet në të tilla konflikte. I ka apeluar më herët nga organet e sigurisë për zbardhjen e ngjarjes dhe sigurisht, nëse nuk do të bëhej, ai do të planifikonte një vetgjysi. Por duket se tashmë çdo gjë është sqaruar.